Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar takimin e park për këtë vit me presidentin e Republikës Bajram Begaj. Takimi ka zjatur rreth 80 minuta dhe vetë shefi i qeveris ka sjaruar në rjetet sociale se ka diskutuar me kryetarin e shtetit për mbledhjen e kshilit të sigurisë kombëtare dhe lëvizjet e ambasadorve. Mësohet se janë dy kategori diplomatës që do të lëvizin, e para janë ambasadorët të cilët kanë bushur moshën e pensionit dhe e dyta ata që e kanë përfunduar mandatin. Ndër ambasadorët që do të lëvizin janë Visho Ajazi, ambasadori ju në NATO, Roland Bimo, ambasadori ju në Vjen dhe diplomati shqiptar në Serbi, Ilir Bocka. Për te këtyre që është jam me rëndësishme mbetet marveshja me Greqin për përcaktimin e kufiri detar, para se të shkoj në gjukatën e Hagës, qeveria shqiptare duhet të marë plot fuqin nga presidenti i Republikës Bajram Begaj.